këshilli aktual i ka 13 antar. E kanë rrit këshillin aktual për periudhën tranzicionale në 18. Plus 5 antar, krejt se cili për i tyne ka me u zgjedh prej kuvendit. Pra, me kriju shumicën tash, në mënyrë që, me zgjedh krye prokurorin. Qyshe kanë menu tash, do me thonë, kontrolin për fed. Shumicën prokurorit, po pa u pajtu, antarët e zgjedhën për politikës, asë një vendim me rancisë mundet mu morë. Praktikisht, këta i kanë dhonë veto, me draftin e dytë, i kanë dhonë veto antarëve të zgjedhën për politikës. Ky është cënim i balancit edhe i autonomisë së sistemit drejtësisë. Edhe këtë draft ja u ka hedhë poshtë gjykata kushtetuese. Po këta me i nalë përpjekjet kursese.